Mirë, vetëm pak minuta më parë ka përfunduar edhe tryeza e Lulzim Bashës, ku flitej për bashkimin e demokratëve. Në atë tryezë ishte prezente edhe zoti Roland Beko, që tani e kam në studio. Faleminderit shumë, Beko. Faleminderit ju. Roland Qafoku, gazetar, faleminderit që je me mua. Faleminderit, por nuk e di pse më ftonin gjithmonë me Roland Bekon. Po, pëlqejnë dy Roland në studio. Roland në katror. Ke qenë vetëm ke qenë. Po jo, kam edhe dikë që nuk është në katror. Genc Burimi, gazetar në Francë. Genc, faleminderit. Ty Genc do të ftojmë ndonjëherë me Strazimirin. Të bëheni edhe ju dy. Ndonjëherë. Jo, jo, po më vjen vështirësi me Rolandin se kam patur koleg para shumë vitesh në një tjetër jetë dhe Kurseu, Kurseu. Do vi keq që do Si? Kursehu pak. Jo, jo, shpërthethu e, pa merak. Do kusem, për elegantë, në daj Rolandit. Ne, pra ne dolem në dhjetën të shpërtherim, nuk dolem që të bylleshim. Mirishim, dhe në dhjetën të mbyllur. Oke, okay, mirë, urojt kesh këtë mendim edhe gjatë bisedës, Rolandit. Pa merak, fare. Si, si shkoj tryeza, ideja e zhvillimit, qëllimi, koncepti? Nga më vërqeu kjo tryez, sepse në fakt, nuk është thjesht një çështje Partisë Demokratike, çështja e reformës zgjedhore sot, por është mendoj që është një çështje demokracisë shqiptare. Për mos thënë që është e popullit shqiptar, se këto i thotë Rama me Saliun, që flasin emër të popullit, le të themi që është një çështje e demokracisë shqiptare. Sepse nëse nuk ndodh sot reforma zgjedhore që ndryshoi ky sistem, do të kemi të paktën 10-15 vjet tjera të instaluar le të themi oligarkin bipartiake, do të thonë dy partitizmin, të cilën e konsoliduar me marrëveshjen e tyre në 2008-ën, Sali Berisha me Edi Ramën. Dhe po që se nuk ndryshon ky sistem, do të vazhdojmë të kemi të njëjtën kast politike. Nuk është puna, po që se qytetarët shqiptarë duan të mbajnë këtë kast, le ta mbajnë, nuk ka ndonjë problem. Por ama qytetarëve shqiptarë duhet të jepet mundësia që vota e tyre të jetë e barabartë. Ky sistem që kanë sot proporcional me lista të mbyllura nuk u garanton. Proporcional, rajonal, me listat mbyllura, nuk garanton barazinë e votës. Barazinë e votës se dikton kushtetuta. Kushtetuta thotë që qytetarët shqiptar kanë votën e tyre të barabartë në shprehje, edhe në vlerë. Tani, ne këtë kërkojmë, të gjendet një mënyrë, në mos jo sistemi që kemi propozuar, ne një sistem tjetër, por ama, hajtë të ulemi në tryeza, hajtë të debatojmë, hajtë të diskutojmë, dhe hajtë të bëjmë efektiv. Debat nuk është kishte debat. Aty përfaqësues të partive të ndryshme, por edhe qytetarë që përfaqësojnë diçka në të shkuar në këtë vend, siç ishte Bamir Topi, ish president, apo edhe Spartak Njela, një figurë politike. Shikoj, duhet të themi një gjë se meqense nga çmimin e nisi Genci që në fillim, po ta vesh re panelin që drejton, për ashtu Lulzim Bashën që është me cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike, ato janë figura karakteriale në politikën shqiptare. Pse them figura karakteriale? Sepse ato për shkak të karakterit tyre, për ruajtjen e identitetit personal, individual, politik, kanë qëndruar dhe nuk i kanë shërbyer Berishës në momentin kur ai ka dash, nuk kanë shërbyer Berishën. Nuk kanë shërbyer një minutë, të mbaroj. Historia nuk fillon sot te ky panel. Ose le ta them ndryshe, që mos ta ndaloj Landin të më ndryjë. Po ta them ndryshe, unë nuk ndryj Landi. Ajo që do të them unë është kjo, kanë ditur ti thon Berishës jo. M'fal tani se me këtë që thua, me qënë se na pëlqejnë shumë amerikanët, edhe ti e se gjithmonë këtë gjë. Ti po thua, një moment, jo, një moment. Ti po thua, Roland. Kur u bë president, kur i ishte nën kryetar. Kur ishte nën kryetar. M'fal, po unë tani do hap librin e historisë, kam qenë antar i kryesisë. Dhe Bamir Topi nuk i ka thënë asnjë sa Liberiç kur ishte në PD. Do i thotë jo, kur nuk do thuhet për statistikë. Kur është për thënë jo, do thuhet jo. Po kishte shumë gjëra për të thënë jo. Po ju nuk e dini se s'keni qenë aty, unë kam qenë antar i kryesisë PD. Unë nuk kam qenë anë Molandi, sa aty kam qenë. Jo vetëm Bamir, jo, s'tem për Bamir, në kryesinë e PD-s, që kam qenë unë në 2002, shitem 2002. Bamir ka momente që ka shkëlqyer në politikë. Jo, jo, një sekondë. Ka karakterin president. Kjo është Genc. Ka momente që ka shkëlqyer në politikë. Ne vlerësojmë atë. Por ti nuk mund të thuash që Bamir Topi kur ishte në PD i ka thënë jo Berishës. Genc thotë Bamir ka votuar dhe kundra. Unë nuk do them atë që thua ti, do them këtë gjë, ti mos më bëro. Jo, ne po them për faktet, jo për opinion. Ne se di se po bëjmë këtë çfarë duhesh ti, që për faktet ti. S'mund ti lë. Shikoj, në kryesi kam qenë unë. Ti s'ke qenë kryesi, ti nuk e di ku bën tani. Ne kemi një vendim që Bamir Topi ka thënë jo. Ka qenë kundër prapë sot Genci, Genci po me ty e ka. Ku ka qenë kundër? Roland Qafoku, Bamir Topi, presidenti i PD-s, kujtohet, votoi kundra partisë së Berishës, aty do të skandali. Ku ishte presidenti? Po që ka qenë kundra Berishës. Pamir Topi, votoi kundra. Ku ishte kryetari i Berishës? E mban mend, kryetari e mban atë kryetar. Votoi kundra. Po themi gjëra të tjera. Partisë së Berishës. Po po e marr, po i marr nga një figurat. S'ka problem, ai po thot kur ka qenë nën kryetar, nuk thot kur ka qenë president, qafoku. Në fakt unë si nën kryetari
Po mos isha në kryetari PD-s, do kisha shumë dëshirë ta vazhdonim këtë debat. Po unë vi për vajzojnë linjën politike. Tani unë duhet të them të se unë duhet të flasë me ty për mbledhjen. Nga ideja që ti u shpreh dhe the, këta janë persona që kanë qëndruar bindjen e tjerë me radhë. Po mos ishin karakteriale, do ishin poshtë balkonit Saliut tani. Ja, pikërisht. E ke përmendur disa herë, Berishën. Me qënë se i preferon ka i shumë amerikanët, po ta bëj pyetje shumë amerikane. Ti po më thua që në rast se ndonjë person mund të mos shkoj poshtë balkonit të Berishës, po mundet të ketë respekt, admirim, apo edhe preferenca me disa ide të tia, you can sit with us. Qa do thotë, se u zdi anglisht? Qa do thotë, s'mund të ulesh me na? Pra ti nuk vjen në këtë tryezë në qënë se ti më shtetë Berishës, se po më thua, një sekund, i kanë qëndruar dhe kanë ditur t'i thonë jo Berishës? Nuk mund të vinë në tryezë dhe në bashkojnë vlerat dhe parimet. Dhe thamë, nuk mund të vinë në tryezë dikush, i cili nga mëngjezi në darkë, është kunder vlerave dhe parimeve tona. Do e thënë që nuk është dakord me reformën drejtësi, nuk e mbështet SPAK-un, sepse pse shikojmë ne SPAK-un, pse duam ne të mbështet SPAK-un. E drejtësia e re në tërësi. Bileta inkurajojmë që të përmirësohet dhe të ecë përpara. Ne duam ta mbështesim sepse pikërisht këtë ka bërë klasa politike shqiptare 32 vjet. E ka kaparuar drejtësinë, e ka zhdukur si pushtet dhe tani ne duam të ringjallet që të kthejmë besimin të qytetarë shqiptarë që këtu e drejta të mbrojët, liria të mbrojët, aktiviteti ekonomik të mbrojët, liria politike të mbrojët, po dhe liria ndër personale më disë njerëzve të mbrojët me një drejtësi të re, jo i fortit fitoj gjithmonë në gjitha dimensionet. Dhe Shqipërisë i ka munguar, prandaj se jemi demokracie konsoliduar, se i ka munguar pikërisht check and balance, i ka munguar ndarja dhe balancimi pushteteve. Pa drejtësi nuk mund të funksionoj kjo gjë. Prandaj Rama është në gjendje sot kapi gjithë pushtetin siç e ka kapur Berisha dje. Çfarë bashkon kjo tryezë? Kjo pikërisht këto bashkon tryeza, bashkim në vlera, bashkim në qendrime të përbashkëta me një lloj diversiteti për qëllimin e përbashkët. Qëllimi i përbashkët është pikërisht kjo. Kthimi i votës së lirë të qytetarëve, votë e barabartë qytetarëve nëpërmjet një sistemi që ta mundësoj këtë votë qytetarëve, që qeveria që do të dalë nesër të jetë qeveri legjitime, jo si qeveria që ka dalë sot. E di si ka dalë kjo qeveri sot, i lëm të gjitha patronazhistët, i lëm të tjerat. Brenda këtij sistemi që ne kemi, ku fajtor natyrisht është edhe Basha dhe Berisha që kanë qenë bashkë në drejtimin e partisë në të shkuar, unë kam drejt morale të flas, se kam qenë kundër këtij sistemi, kam 8 vjet që bëj shkrime dhe kam mbajtur qendrime brenda PD-s kundër këtij sistemi. Pse? Sepse ky sistem ka të fshehur atë primin që Partia Socialiste e kërkonte nga ne dhe ne nuk ja dham. Sot në aktualisht në momentin që do fillon të diskutimi në reformën zgjedhore. Cili është primi? 7 mandate ka Edi Rama më shumë, vetëm për shkak të pabarazisë së votës, për sistemi që ka sot dhe zhdukjen e koalicioneve para zgjedhore. 7 mandate, 6 mandate është diferenca, e dan nga zgjedhje 2021-shit. 7 i ka marrë Edi Rama vetëm në përmjet kësaj mundësie. 104 apo 105.000 vota ka marrë LSI-a, kur ishte në 2021-shin. Po është gjë e diskutuar kjo. Unë do ta them këtë se duhet të ilustroj argumentin tim. Po, okay, e kuptova, pra e kuptova. Edhe besoj që gjithë kanë. Ka marrë Tom Doshi, ai 3 deputet, LSI-a 4 deputet. Po, e kam qartë, kemi bërë dhe krahasim. Ne kemi në parlament deputet me 300 vota dhe me 800 vota, kështu s'është fare. Ajo që tjetra që na bashkon është orientimi i qartë i pa kompromis euroatlantik. I forcave politike që përfaqësojnë atje. Po, nuk besoj që nuk është aq mbështetës sa është ajo tryezë, edhe zoti Gjek Markaj, për shembull. Edhe ai mbështetës është euroatlantik. Ne dim, por shiko, mbështetës është euroatlantik, po të shkosh të rish pozitivitetes dikujt që ka ngritur një val anti-amerikanizmit, anti-perëndimore në Shqipëri, kundër gjithë atyre të cilët janë kundër tij, si në faktor të brendshëm, edhe në faktor të jashtëm, ku të vesh aty të shkosh dhe të bashkohesh me berishizmin, kur ti deri dje thoje që nuk jemi vetëm kundër Berishës se të karat non grata, po jemi kundër Berishës se përfaqëson dhe berishizmin, që është vazhdimi i ramizizmit dhe i punizmit në Shqipëri, si doktrinë ose si aktivitet politik, si filozofi politike, si aktivitet... Tani, ti shkon dhe të bashkohesh, pra ti përjashton vetë vetën. Nuk është fajim i pa qëndrueshmëri se i njëri apo tjetrit. Pavarësisht marrëdhënieve personale që shumë të mira që mund të kemi. Burimi, do të të pyes fill pas ti, Roland. Burimi, një mbledhje që bëm Basha me figura të ndryshme, përfshirë që nga personat të cilët dihen tani më që janë pjesë e grupimit të tij, po ashtu i shtohet zoti Bamir Topi, zoti Spartak Ngjela. Dhe parti parlamentare. Po. PDU-ja dhe LSHK-ja. Ndërsa në të njëjtën kohë, në selin e Partisë Demokratike ka zmend Bardhi për mbledhje me grupin parlamentar, ku
më lejo të të them në rast se nuk e disi informacion. Në selin e Foltores, diskutohet. Në selin e Foltores të zaptuar nga Sali Berisha. Ajo do mbetet gjithmonë selia e Partisë Demokratike. Po, po, është e zaptuar nga Foltoria. Datën 8 ti e quaje selit Partisë Demokratike dhe sot më quan. Po, njerëzit. Mirë. Kush kjo PD-ja? Anyway, besoj pamjet e tregojnë qartë se ku ndodhen. E quajmë si doni juve. Ndodhjen Xhaferaj apo zoti Ervin Saliani, drejtues i komisionit të Timsit, që u pranua nga majoranca, dhe nëse do të jetë apo jo zonja Albana Vokshi tek, okay, e kesh informacion tek sterilizimi. Kjo është e qartë. Tani, dy mbledhje në të njëjtën kohë. Çfarë sjellin? Mbledhja e PD-s. Mbledhja e Bashës dhe mbledhja e Reale me PD-n formale. Të dyja mbledhjet kanë atë justifikim e tyre. Çfarë mund të bëjë ndryshe Bardhi? Çfarë mund të bëjë ndryshe Basha? S'kan asnjë opsion, a? Po çfarë mund të bëjë ndryshe? Do kjo që po ndodh sot si mund të ndodhë ndryshe? Mund të ndodhte që të bashkohesh edhe Bardhi... një mbledhje të përbashkët për shembull. Po e dëgjove Rolandin? Jo, jo, ne jemi gati për bashkim. Edhe ky bashkim është ne ju tha dhe më shumë për bashkim të. Por është Berisha në mes. Më nëse s'po s'po do të fikeli plot. Vazhdo. Po të dëgjojmë Gjenc. E dëgjova Rolandin. E dëgjova. Atë pyetja jote e dashur moderatore, kolege, pse s'bashkohen bashk, sepse këta vënë një kusht me Berishën s'bashkohemi. Do të thënë Berisha sot, hiqja e vetes. Në këtë moment, e vendos populli, edhe në SBA, DeSantis të tha, me Trumpin s'bashkohem, edhe Halej, Haleja, si që da jo, kështu e tha, me Trumpin nuk bashkohem. Halej, të thonim ne, pro Amerikanës. Haleja, DeSantis, gjitha janë të bukuroshët e bashkës, gjitha janë të mirë, të pashëm, të që ai populli, ai populli atë Trumpin do. Do me, të si të duash të dy kanë, unë e kopëtër Orlandin. Problemi Orlandin të është, ta, nuk mjafton të jesh Orland, të kesh idera prendimore, të kesh vlera. Nuk kam vlera. Edhe kolegi ka vlera, gjithë kemi vlera. Problemi se politikë duhet e i diçka më tepër, a që quhet karizëm edhe të përngjisje me popullin. Dhe ndodhë që në gjithë me diktatorët, ka njërës që e duhet vërtet Putinin, në? Ka njërës që e duhet vërtet Gjipingun. Dhe? Ka njërës që e duhet vërtet Trumpin, ka njërës që e duhet vërtet Klepenin, ka njërës që e duhet vërtet Berishën. Po vërë, ka. Dhe këtë një historinë të kuptoni. Ju thoni se jemi kemi vlera dhe votoni për neve. Po jo mola. Duhet të bindni. Kur të bindni, atëherë do të them jeni fort, sot raport forcë, ai popull, ai një pjesë popullit do Berishën, s'ka ç'i bën kësaj. E dyta. Krizi për sistemin zgjedhor. O Ronan. Do flasësh në moment për modelin zgjedhor në Shqipëri, në momentin kur të në Shqipëri të bastatohen zgjedhjet, është sikur, si quhet ai Çeno, si quhet Çeno, si ka i tatimeve? Çeno Klosi. Më ndihmoni pak. Çeno Klosi, të hap mua debatin e Ramës para shumë vitesh, ke qenë në PD, atëherë, kur duhet taks e shesht apo taks progresive. Në momentin që po të vjedh ty ai. Çeno Klosi. Ky është debati juaj. Ky është një luks, kjo është një kapriçë që bëni ju. Ju në Shqipëri po të bëni zgjedhjet, ti pret mua jo proporcional, jo rajonal, jo... Organ. Jo, më kuptonë për jo? Mendoj se... Ti po të vidhe në zgjedhje. Që fogu? Ti, që të... Reforma zgjedhore sot është merë një të po, katalogun e horroreve që e ke libri jo së bëjë o derit, a të bëti mua. Po, po, është dhe ajo e përshirë në propozimin tonë, nuk janë zjesh vetëm 4 pika. Dhe mbaroj këtu, dhe mbaroj këtu. Gjdo model zgjedhje është model demokratik. Në Francë e ke majoritar të pastër, që ja fut gjithë partive të vogla. Në Itali e ke proporcional. Çfarë është bota? Pse e një sistem që ka më mirë dhe më keq. Dhe së fundi fare, ti që je pro amerikan, sa po the që pari që Rama na e futi sepse ndryshoi sistemin zgjedhor duke hequr koalicionin. Sa po e the? Po pak ashtu. Shumë kështu. Hoqi koalicionin dhe humbëm. Përse ti nuk i thua mikëve tu amerikan, pse lejuan ata pa u tharë boja e marrëveshjes që ju i kim në 5 qershor, një muaj më mbrapa, a i shkoj dhe ju ndryshoj kushtetutën dhe miqët tua Amerikanë nuk thana zgjë. Kjo më halit në ty që ti e gutimtar. Sepse dhe në atë moment, të pakë nësot Kosova, të mbaroj tu, ne nuk ishim qëndruar korek me ta, Gjens. Të mbaroj tu, mbrëm natën, të të më zhidhe, nuk ka zë gjumi, ku lezova intervistën e Christopher Hill,
Po. Ska mund të thash. Çfarë thosh? Serbia është më afër NATO-s se sa Kosova. Kur tha, është një sot që e goditë në mënyrë më të tmerrshme Vjosa Osmani, bravo i qoftë. I tha të turp të ketë. Kush? Po, doli Vjosa Osmani edhe komentoi. Ishte e para që e komentoi dhe Ovenjeri sot, vetëm para pak orësh. Po, bravo i qoftë. Kjo ju mungon në Juve, Roland. Jeni si të kisim tele, pas Amerikanë dhe kërë Amerikanë të shkojnë dhe të një qarë që duhet me diranë. Ajo Kosovë është i parë sot se dolin Amerikanë të genë, se po të ishë... Ta bashkë të temë, bëri krasim, bëri krasim. Për krasim e jathem dhe unë, bërë dhe një fjali do da them për të gjë, sepse ajo Kosova dhe kjo Shqipëria ka naj sovranitet sa që na... Do të sa që na mbrojnë Amerikanë, se po të ishte për në Shqiptarët e ka thëmë Fajkonica. Ska ndryshuar në një që nga Fajkonicës dhe i sot. Nuk ka ndryshuar në një. Lexoja Fanolin, do e thënë, dhe shikoja që është vetëm personazhe ndryshojnë, se realitetet gati-gati janë njësoj. Kështu që Genc nuk është një, ajo që thënë ju, është të gjitha sisteme janë demokratike, po disa sisteme janë demokratike, Genc. Disa, dhe paketa jo është e plot, paketën e kemi quar duke futur dhe këto që thoni ju për mënyrën se si të ruajmë votën, por vetëm një gjithë duhet dim. Vota nuk ruhet dot, sa do edhe forca paramilitare të bësh, si që bënë dhe këto zgjedhje ku ishte incidenti dodi në Elbasan, ku ishte zoti Bardhi, por nuk i ruan dot votat ashtu. Kam qenë drejtues lokal, kam qenë kandidat për deputet dhe votat nuk ruhen duke ndjekur nga mbrapa paramilitarët e Ramës apo patronazhistë të Ramës. Vota ruhet në këtë lloj forme që nëse faktori ndërkombëtar nuk i njeh zgjedhjet në Shqipëri dhe kur konstaton që ato janë shkelur, kthehen ripërsëriten dhe marrin penalitete të duhura ata të cilët kanë prekur votën. Vetëm atëra bëhet pësimi... Po cili faktor, mësimi miqtë tu Amerikanë që i njohin zgjedhjet? Kështu që, po, sepse ne nuk ishim në regull. Miqtë tu Amerikanë... Ne nuk ishim në regull. Jo, miqtë tu Amerikanë nuk duhet i njohin zgjedhjet e 25 prillit... Po djo gëndë. Oke. Në 2021, 25 prillit, miqtë tu Amerikanë, për dy arsye madhore, që a i ndryshoj kushtet tutën 6 muaj para zgjedhjeve, dhe a i që futi patronazhistët, Amerikanët, miqtë tu, zdu t'i njëna të zgjedi. Jo, mi të mi vetë, më gëndë, mi të shqiptare. Sepse, jo, jo, thashtë një shqy një kemi, se përdi ishte për me këtë qeveri. Kjo administrat, jo gëndë, kjo administrat nuk e mi të mi. Ledzo Wall Street Journal, djerë, me një titull të mas, që kjo administrat nuk e ka dopsuar kur më shumë në histori shëbat. Shqy që nuk e mi të mi këtë administrat, është popullë amerikanë mi të mi, në më gëzitarë. Tani, se përket sistemi dhe njëherë, një minutë, ato penalitetet e ti bën një hënë zgjedhore, kur Rama të bën një diskurs në Shkodër, që thoshte që distribuitoni për opozitën. Juve nuk do keni ndihmë në Shkodër. Nëse kjo bëhet në zgjedhje, ajo parti që thotë gjë, të hiqen 5 pikë në zgjedhje. Të duam. Po problemi është që na hiqen edhe drejta për të thënë këto gjëra. Do të thotë zgjedhore. Na hiqen edhe drejta për të thënë këto gjëra, se këto gjëra thuhen mbi fjalat e komisioni i reformës zgjedhore. Ajo është tryeza ku ulemi dhe diskutojmë. Një minutë. Ulemi dhe diskutojmë për të thënë, nuk ka pasur vullnet pra nga ne majoritas stabilitet ta funksiononte atë. S'ka pasur vullnet. Ato kanë qenë në libe 2 vite. Ulen të gjithë faktorët mund të opozitar, po kur dalin dhe bëjnë pazare, dhe thonë do t'i bëjmë vetëm ne të dy. Beko. Atëre mbyllë. Kur dalin bëjnë pazare, do thonë, do t'i bëjnë vetëm letë dy, do t'bëjnë dyshimet në të ashtëkyurin reformës zgjedhore, pra Rama dhe Saliu, baron diskutimi këtu. Qa foku? Zoti Beko, ishte në parim interesante ajo që ju keni proklamuar sot, madje edhe personajet që ju, përvesi se asaj ndryrë që bërë unë, sepse nuk e kam personalisht vetëm me zotin Topi, por në radhën e politikanëve që janë larguar dhe janë afruar në Partinë Demokratike, ka ndodhur gjithmonë. Kur kanë qenë aty, nuk e kanë kundërshtuar Berisha. Ata që kanë kundërshtuar në Thenjishin, nuk ka ndodhur një përsëritje e tillë. Po për te i kësaj, ajo që unë vëre, zoti Beko, është që në një anë, ju parimet e shtruara për ndryshimin e sistemit zgjedhor, një, por edhe raportet tjera me Shëban, me Spakun, janë parimisht drejta. Por unë kam një diçka thelbësore në atë që ju keni si raport me partin ku ju aderoni. Zoti Beko, ne do presim që të zhgjenjeni dhe ju personalisht me Lulzim Bashën dhe të humbasim përsëri kohë. Do të thonë, ai unë sinqerisht nuk arrita kuptoj me vlerat që shumë gjëra me ty unë i kam darë ndryshe. Po unë e vlerësoj karakterin që ti ke treguar, ke mbajtur një qëndrim, nuk ke çeduar nga karakteri yt dhe je në rrugën tënde. Por unë tani mendoj që Partia Demokratike, ose më saktë Lulzim Bashë që përfaqëson atë parti që ju jeni në momentin më të keq të mundshëm.
ju nuk ekzistoni. Doli Ngjela sot, doli Topi, doli dhe Zogaj, që thonë pritore se jave dhe këta. Realisht jeni shuar. Unë mua më habit që potenciale si ju, si zonja Pampuri, si zoti Çellaku, që janë në aty, ore nuk e di pse rrini akoma aty një. Tani nuk e kuptoni? Unë nuk po them, nuk jam me këtë që fitoria është e gazmit të bardhit. Jam kundër asaj, sepse ajo ka një problem për, me votën. Ai nuk është votuar, po është ndryshuar statuti. Dhe ky kapërcim është për një vend pune. E thoni mirë ju këtë, aty keni drejt. Por ajo që pritet është bashkimi Partisë Demokratike mbi bazën e institucionalizim të votës. Kjo ka humbur te PD-ja zyrtare, kjo ka humbur te rithemelimi. Dhe te PD-ja zyrtare ekskluzivisht e ka humbur kryetari juaj. Sepse i beson ti, zoti Bego, unë ta them troç këtë gjë dhe më mirë ta them të fortë, sepse i beson ti Luzim Bashës, e di vetëm ti. Po unë me sa të njoh, jam i bindur që thua, ha mos e mos ndryshon rrugës. Po ne nuk mund presim tani që gjithë antarësia e mbetur edhe figurat aty të zhgënjeni. Të zhgënjehet zoti Çellaku, zonja Pampuri, zonja Açka, Roland Beko, dhe pasaj ne... Ja. Është para gjykim, Roland, që do vinjë? Nuk është para gjykim, unë jam i bindur që edhe nëse s'është se thot publiki zoti Bego që është i zhgënjur, edhe ti mund të zhgënjesh. Edhe ti mund të zhgënjesh, do të thënë nga ky fakt edhe mund ndodhi që të zhgënjesh për shembull. Nga do të thënë të zhgënjesh nga kjo. Po kam një fakt shumë të fortun. Ja ta mbaroj. Se Anthony Blinken nuk e takoi bashkë. Ja ta mbaroj, ta mbaroj. Sa ty është, aty është mosbesimi më i madh, ai zhgënjimi më i madh. Edhe këtë do ta verifikoj. Se nuk është problem se u zhgënjeva unë me Luzim Bashën. Derisa ta hapet fushata, kemi kohë ta verifikojmë edhe këtë në ekspozicion jemi. Vladi Luzim Bashën në Amerikë, kur e këta tani ka takuar kongresi, i ka bërë prezant ata. Po më shumë ka takuar unë Amerikës se Luzim Basha, ka takuar kur governor atje, ka takuar senator. Po jo, e kam takuar si gazetar, ore, ore, jam i bindur. Një gazetar normal në Shqipëri shkon në Amerikë, minimumi takon 2-3 kongresmen, 2-3 senator, 2-3 isha, është gjë më normale. I kam takuar unë, i kam takuar kolegët e mi, i kam takuar. E hodhe prite. Ki durim ta presësh atë qodhe. Më thon drejtë s'kan durim fare. E mirë, ki pagu. Ja që keni durim shumë ju Roland të grupit tuaj. Varet nga shenja që është. Okej. Okay. Atë, ne në fakt këtu te kjo PD-ja që jemi sot nuk na ka bashkuar miqësia personale. Unë për shembull miqtë mi kam nga Foltori, ata që kanë pasur që pija kafe, që aja dreka, që ria, që ndaja pikpamje. Edhe ata me njëri tjetër, nuk është se janë fort. Jo, ata janë dhe më keq, se ata janë, ne s'jemi më keq, ne s'krasojmë fare me ata. Tek ne ka një lloj koezioni kështu, një lloj uniteti në koezion. Po, ju jeni gjumë, ajo Partia Demokratike është gjumë, përveç se. Ose duhet shumë të jenë shok klase. Ju lutem. Çfarë duhet të them, mos ma devejoni. Unë isha të thoja që ne aty nuk jemi bashkuar se na bashkoi shoqëria. Ne na ka bashkuar qëndrimi, pikpamjet, idet që kemi dhe ndaj fenomeneve të reja që lindën në Partinë Demokratike që pas realiteteve të krijuara nga nongrata e tjera. Pra, ne thash dhe njerë, na bashkoj pa diskutim nongrata, faleminderit Amerikanëve që na ndryqua në shumë mitë, se individ të ndryqua në PD ka pasur që 91 genci ka qeni qartë, e fjala, 91-92, e tjere, tjere si genci. Genci të pak në tërgoj karakter se iku dhe nuk erdi t'i puse dorën prapë, kurse këta ikën, urahën, edhe politikisht, edhe fizikisht nga Saliu, dhe erdhën i puthën dorën prapë. Pjesa që kanë ngelur këtu tek ne nuk e pranon këtë gjë. Me gjithë ofertave që janë bërë dhe deputetëve të tjerë. Pra, ne me Bashën kjo na bashkoi. Ne mund të ishte Basha kryetar, mund të mos ishte Basha kryetar. Ata e demokratë kanë ngelur këtë zgjodhën Bashën, unë ta kam thënë që në fushatën e Tiranës ty. Vurare, do të thënë që ishin kur u ballafaqova me ato strukturat e ngelura, vurare që ata ishin mbështetës së Bashës. Ishin lidhur me Bashën. Duam zduam ne në Shqipëri ndodh, nuk e di dhe ndoshta edhe në vendet e tjera, që kur kryetarët qëndrojnë për një kohë gjatë, fillojnë të bëjnë ndonjë lloj lidhje, do të thënë edhe shpirtërore, simpatie me militantët e vet. Po, me Bashën kanë shumë lidhje shpirtërore. Ata që janë aty e kanë. Siç ka Berisha vetë, për shembull, ata që kanë Berisha e manur, ku është kjo lidhje shpirtërore bazës me Bashën? Ata që janë aty janë me Bashën, nuk e di. Se do të thënë aty nuk je? Po, unë besoj që ka edhe njerëz që duan. Ti besoj këtë që them unë, se unë jam brenda tani, jam keq. Ora unë besoj Vlad Begos për qendrimin e tij, për qendrimin e tij ka seriale. Dhe tjetër, Basha pastaj ka disa cilësi që ne tjerë ndoshta nuk i kemi.
Si shkemi ne ca që Basha nuk i ka. Po ma thoje se bëmi komplementar. Po ma thoje se po Basha urator shumë i mirë. Çfarë është? Urator shumë i mirë. Çfarë është një gjë se ti je profesor nga Zhëri? Çfarë cili është ai fjalim? Që me uratorin e ti ty të kalon pa mend dhe ka mbetur mendje. Ora un s'kam, un kam për studime, s'm ngelet asgjë, un s'ka, ai s'ka lajm, ai flet 2 orë s'ka asgjë. Ja, shikoj, ne mirë si pas artorit, arti në politikë, arti i të shprehurit, gjua thotë është arti i të fshehurit mendimit thotë Sartori. Beko, të talin këto për fëshë, të sarosh o lamnin, apo? Jo, jo, thot Sartori, Gjovani Sartori thot shu. O, shë thot Basha, në politik, unë ka... Bashën e ke 2 orë në intervjisë o lamnin, së asë gjithë. Në politik, një staf 20 veta, të zilin do të lajmë. Arti të fshehurit mendimit. Pasaj? A, është artë atëre që e fshe mendimit. Sidorela, 20 veta, intervjisë 2 orë, intervjisë, në Zëbashën 20 veta, gazetar nuk i gjenin do të lajmë. Ky do të bëhet orator në Zëbashën. Nuk kanë mendje. Imagjino tani, do të kujt çfarë për kuvizimin është që do orator. Ora një pikë fort për Bacon, nga ana Bashës është që është orator shumë i mirë. Ç'a problemi? Ç'a problem? Ti je Basha orator pasaj që s'ka, domethënë duhet të jetë poshtë gjithë ato studimet që kanë bërë për politikën në nga ajo që ndodh. Gjens ty për shkak të cilës duket? Ti është tani në qendrim, po thua se s'është i qartë tani? Jo, po kërkoj, më fal, se nuk jam shumë i respektuar, po kërkoj thënjet e qafokut ndaj Bashës. Unë jam kundër Bashës që kur traktoj Berishën do që amerikanët, po shoh qafok ose po bën gjen zburimin. Edhe është i vonshëm qafok apo ka qenë gjithmonë kundër Bashës? Tani kjo sa ju shikon mua, sa ju shikon mua vjen në këtë tezë. Kur nuk kam mua Landi, nuk është se tezë, po sa ju shikon mua në media, Genci ke 25 vjet mungesë media dhe kjo të ngatërron këtë sot. Genci dhe 70 vjet kanë të gjithë të shkojnë në media. Ke disa kanë 70 vjet të shkojnë në media. Po kishe 20 vjet që nuk kishe. Genci mua vetëm të figurifikoj shtëpisë nuk më del. Më del në 7 televizionet në ditë. Në vitet e fundit, po. Ky është qëndrimi im sepse unë nuk jam partizan Genci. Ky është vetëm shikon se do më të mirë. Sepse unë mendoj që ajo që ne duhet të kemi interes është një parti demokratike me demokraci, jo. A ke qenë gjithmonë kritik ndaj Bashës apo dikur edhe e ke mbështetur? Kjo është pyetja e Gencit. Unë ndaj Bashës kam patur shumë pritshmëri si një politikan. U zgjenjeve pra dhe ti. Jo, por në fillim, Basha ka rekordet personale në politikë. Përgjithësisht e vërtetës Basha ka rekordet personale në politikë dhe këto duhet t'ia përmendim. Në Elbasan, ku ka qenë drejtues qarku, ja, ta gjepa dhe Gjesi, ka folur shumë pak, të lutem, se do të zgjidhem dhe bëj shumë pak. Njëherë, vetëm e keni nxirr. Ja pra, të ma thot njëherë Gjesi, po flasim për rekordet. Ne kemi dy rekordet pozitive të Bashës. Ka arritur Basha. Jo, duhet ta mbroj idenë. Pse shkova ke Basha me qafokun provokova? Sepse qafoku tha, u habit, që përse nuk e priti Blinkenin. Këtu fillon kërkoja për qafokun. Sa shumë, ai ka qenë është qafoku që Blinkeni shef raportin e fortës që unë kam dy vjet që e them. Blinkeni si punoi atë kishte pritshmëri ke Basha. Unë s'ka asnjë pritshmëri, sepse Basha nuk ka karizmë. Ka qenë qendrimi im. E pa Blinkeni, sepse para Blinkeni, dëmë, para Blinkeni Escobari, kujtohet kur Escobari ka jo. Zyra e vogël e PD-s formale, u takua me Liberin, kujtohet? Dhe atje kishin iluzion amerikanët, kishin iluzion, nështë iluzion, e tash do zgjohen dhe zgjimi të do jetë i rënd, i fort, jo, i keq. Jo, shumë i besoj e li besi sa bashkë. Dhe e që i kuptojë, dhe e që i kuptojë pa, a e që i kuptojë pa që, unë pa e këshulluar, pa e kuptojë pa gjithë, e kuptojë Bardhi. Se Bardhi e tha, unë jam si Basha, unë jam për amerikanë, unë jam Mati Berish. Unë kam më shumë se Basha, po të jam amerikanë, e që shikoni, unë brapa kam dhe elektorat. Dito kur mos të Berisha fuqi, unë vdesi, smurë, unë do kem elektorat e Berishës, pra ajë luti kalën e Trojës, dhe asin nga një se kuptoj dhe gjë. Të gjithë si e përro, ke Basha, Basha nuk, një personaj, një personaj. Ato janë votat, ato janë votat, atje votat janë të Saliut, nuk janë të askujti. 5 dje, ku kishin shkuar? Kishin shkuar 12 vetë nga Tirana, për 30 vetë nga Mati. Do zbulojmë edhe vendimet. Po shkon Sali Berisha, më duket se ka dy fishin aty në njerëzve atje. Kështu që mos e shpresoni se votat e Sali Berishës do të vënë aty, ë? Votat janë Sali Berishës. Në momentin, pik. Për momentin sot era po fryn nga Berisha. Blinkenin do ta bëjë saksim si qendrim zyrtar. Me që jam kryetari i partisë, Blinkeni është takuar e vërtetë ai thotë Genci para vjet në këtë kohë para zgjedhjeve lokale, por ka qenë fiks pas vendimit që ka dhënë gjykata e apelit që do të thënë rrezonte vendimin e Zhukrit. Pra Escobar.
më fal, Escobari. Blingeni thash? Po, Escobari. Ndjes. Escobari ka qenë në zyrën e PD-s, është takuar me Ngeleda Liben e Gazbarin në një vit më parë, por situata juridike e Partisë Demokratike ka qenë e qartë. Sot situata juridike e Partisë Demokratike nuk është e qartë, përveç faktit institucional, që po të bën zgjedhjet pas një muaji, bie fjala ne e vazhdojmë ta mbajmë siglën në gjendjen e tjerë sot. Por për të huajt, ne kanë thënë dhe antarët e partive popullore evropiane këtë gjë, është situatë pa qartë. Mund të mos jetë kjo arsyeja, dakord, mund të bashkoj me ju, mund të kenë pasur pritshmëri të larta ndaj Bashës, dhe ndoshta nuk i kanë analizuar. Unë personalisht, edhe në planin tipe si Roland, më ngelet jetë ta verifikoj këtë, nuk mund të nisem a priori nga një deduksion, një qëndrimi të përkohshëm. Që duhet ta verifikoj, nëse e ka apo se ka Basha mbështetjen, sepse ju nuk e dini akoma ka apo s'ka mbështetje Basha? Jo, unë di që e ka. Okej. Okay. Mbështetjen. Ku e ka pse si e ke vërtetuar këtë që e ka? E ka nisur nga deklaratat që që ka ngelur në memorien tonë. Kur është era e fundit që zoti Basha ka takuar një diplomat amerikan më? Çfarë thua ti? Zoti Basha ka qenë në Amerikë, ti ka nxjerr në, po nuk e shikon disa kur vjen koha për të parë Facebook-un e Bashës, ti vetë shikon të Berishës, e kupton edhe nga trojësh aty. Po ky ky është humor. Ky është humor. Ky është humor kështu. Ti do të lajmë, do lajmë. Ky është humor i ngjeshëm. Është humor këtë tani. Ore vetë kryetari i opozitës vetë në Amerikë. Takua me kongresmen, u takua me kryetarin e komisionit të jashtëm. Sa është një kriteri? Nuk është kriteri, çfarë? Jam publik. Nuk ka gazetar. Kam qenë unë në Amerikë. Ç'është kriteri? Së shkriteja e takon apo jo, që tregosh më shumë. Elektorati jot, amerikanët të takojnë për elektorat. Ne jemi të takuar, po unë do të ta thash. Amerikanët të takojnë për ke elektorat dhe kur je dikush, kur ke fuqi politike, kur ke pushtet. Në atë moment që ti je faktor, amerikanët vinë dhe të takojnë. Edhe t'japin këshilla. Duhet të jesh më i qetë, duhet të jesh më i qetë. Po jo, kjo është saktë. Nëse je ka amerikanët vinë takojnë se amerikanët, nëse amerikanët do të heqin mbështetjen nga Partia Demokratike, pra nga ne, ky nuk është lajm i mirë për demokracinë shqiptare. Sipas bindjes time. Pse? Të lutem. Sepse do të vazhdoj të instalohet bipartizimi këtu, do të thënë dy partitë më dha, të cilat përfaqësojnë klane të caktuara financiare, ekonomike, edhe kriminale po të doni, se prandaj është pallur dhe non grata. Dhe Basha është jashtë kësaj. Deri tani është jashtë këtë parti në Amerikë. Deri tani është parti në Amerikë, Roland. Të grupimeve ekonomike? Roland. Sa parti në Amerikë? Ka dalë ndonjë që të jetë implikuar, çdo thotë. Sa parti në Amerikë? Antar familjes që merret me biznes, nuk thotë se je. Ta përshëndes pa kolegen e Xhela Sheose, na dëgjon prej disa minutash, ajo do t'na tregojë edhe vendimet që janë marrë në mbledhjen e grupit parlamentar sa i takon përbërjes së dy komisioneve me antarët përkatës. Kush u vendos që të drejtoj timsin dhe sterilizimin dhe nga cilët antar do të përbëhen këto dy komisione e Xhela? Ka përfunduar mbledhja Sidorela, siç raportua më herët, kryetari i komisionit që do të drejtojë komisionin hetimor nga Partia Demokratike për sistemin TIMS do të jetë Ervin Saljani, ndërsa antarët e tjerë të Partisë Demokratike në këtë komision do të jenë deputetët Ramadan Lika, Lefter Gështenja, Xhelal Mziu, Elda Hoti, Luan Baçi dhe Aslan Dojani. Ndërkohë, sa i takon komisionit të shëndetësisë, sërish siç raportua edhe më herët bash, kryetare e këtij komisioni do të jetë deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi. Ndërkohë, antarët të tjerë do të jenë deputetët Zheni Gjergji, Ina Zhupa, Edmond Spao, Sajmir Koreshi, është bërë pjesë e këtij komisioni deputeti Partisë së Lirisë Petrit Vasili, ndërkohë antar zëvendësues do të jenë deputetët e Partisë Demokratike Ilda Dori dhe Emilia Koliqi. Kjo është përbërja me 7 antar për secilin prej komisioneve hetimore që Partia Demokratike ka kërkuar, sistemin TIMS dhe atë të shëndetësisë, 6 antar dhe së bashku me kryetarin, pra 7. Ndërkohë pas pak çaste shpritet që Gazmend Bardhi pas mbledhjes së grupit parlamentar të ketë edhe një konferencë për mediat me gazetarët. E kuptoj. Faleminderit Xhola. Ervin Saljani. Po poshtërimi për Saljanin. Po pra, këtë u tha. Kjo është pyetja tani. Saljani që ishte kundër komisionit. Poshtërim. Shiko. Ja, një sekondë gjej pa Genci. Genci, e kam pasur në studio Saljani vetëm një javë më parë dhe ishte kundër këtij komisioni sepse e konsideronte antikushtetues. Okej. Poshtërim. Kjo është. Ai tentoi një, si Buna Macronit, që tentoi, duke thënë, do qëmë trupa në tokë në Ukrajinë, dhe asë shkojmë brava, tentoi. Që të Saljani, tentoi, të thoshe që me Bardhi s'fitua më zgjë. E pa që ndohi një, nuk e ndajnë do të kush është engjëli, kush është djalli. E ka thënë Vranicki. Ore, dhe një, ore, Roland, më du, se përthe që kam 25 vjetë që si jam Shqipëri, ja fut kotë, le dzobë. Ti kuptoj që bota sot është raport force
nuk kam djall edhe ëngjël. Djall është Trumpi, djall është Le Peni, po i duan popujt. Djall që edhe Siriza. Greqia është vëndatari NATO-s. Në Greqi, amerikanët ka flotën e gjashtë amerikane, në mesdhe është në Kret. Siriza është Parti Komuniste. Dhe një kuptoni qartë që sot bota funksionon si shpreja e Stalinit, papa sa divizione ka. Basha sa divizione ka. Berisha sa divizione ka. Saliani sa divizione ka. Kur të zgjoni dhe kuptoni. Saliani sot kërri në rang, kërri në resht, si gjithë tjerë. Sepse sot fuqin e ka Berisha, ka e parti. E ka Trumpi, s'ke që i bërë mërësët. Ose dalin këta njërës si punë Orlandit, tjetërit, dhe e bindin popullin, ose s'ka në mundësit. He, haleja, haleja, e mirë ishte shkëta. Ambasadore, OKB, për nuk bindë dot, nuk bindë dot, kjo është të tutoni ju, Ronan. Që haroj i vjetë morale, nuk ka morale. Jam dhe akord me ju në pjesën kur thoni që duhet bindi votuesin, qytetarët, dhe kjo është sfida jonë, nuk diskutohet, se sa doj që ne t'i themi vetës i kemi cilësit, jemi të ndershëm të pakapur nga oligarkën, nga krimi, duam që qeveria të jetë legjitime të dalin përmjet votës barabartë të qytetarëve e tjerë e tjerë. Këto nuk mjaftojnë, ne dim këtë gjë dhe kjo është sfida jonë. Por, më bëri përshtypje që në momentin që pa aludoj që mund t'ishte Saliani. Kam përshtypje që qytetarët kanë nevoj për figura karakteriale dhe më pëlqeu kur zoti Myslim Urizi, cilin e njof hershëm e kam mik që në 90-ta, dhe zoti Saliani dole dhe mbajten këto qëndrime të së vërtetës, do me thëmë më bashkoj e vërteta në këtë pik, sepse këto komisione tek e fundit nuk vlejnë pra zgjë, Rama i ka zhveshur nga kompetencat, i ka kthyer në dhe themi në qesharake, pa funksion. Pse Saliani ka bërë? Saliani pranoj për mua, ka bërë gabim. Unë po të isha në vëndin e Saliani, nuk do të pranoja. Saliani do ishte më nderuar, ta mbanë dhe këndrim në ti karakterial. Êshtë dilë, thot që e fogu, qëfar dilë është? Atë që unë kuptoj. Dhe të mbështet e drejta dhe të ke vërteta. Tani implikimi Saliani të është... Ose më rëzhalë në bigu implikimi Salienit aty për mua është... është gabim, thua. është gabim, këtë e them misish, nuk më takon mua... Jo, të kuptohë. Jo, për them dilë, ne pa amënsojmë, nuk mund t'jem gabim që aji të drejtoj këtë komision dhe të marri diçka tjetër për shkak të kundështimeve që ka bërë, se qëfar do marri nuk e dim. Me një datë mos harrojmë që ata janë brenda një gare me njëri tjetrin, se imagjino, ajo është një formacion... Po t'ja ofroni këtë Myslim Urizit, nuk do t'a bënde. Po t'ja afroni këtë Orlando Begos, nuk do t'a bënde. Nuk ka i problem. Në du t'a sjaroj, zoti Saliani këtë gjë. Ka përshtypjen që Saliani nuk është nga ta që do fshihet edhe s'do t'a... Jo, Saliani e përbalon, nuk diskutohet. Po ti mund të bjesh anë i cërnarit Saliani dhe t'a thot aji. Ta marrë tani live sonë në program? Do ishe bugur kjo, do ishe bugur farë. Janë duke ndjekur të gjithë atë tani. A i del një minut për jashtë, dhe flet dhe e thot si Dorela Gjonit live. Shkurë që dërë në lempa. Ja, kjo është. E shkurë atyre është kjo që nuk kanë pasur raporte miqësore me njëri tjetëri në PD ata. Ato figure janë bashkuar tani. Bile dhe në mendime dhe në ide kanë qenë të ndryshme. Pra ndaj këta thonë bashkim në diversitet. Mirë, po këtu ka qëndrimi antagoniste me njëri tjetëri. Janë thelpsore kundështim. Thelpsore, nuk janë... Pasaj dhe qëllimin e kanë dhe njëtë. Qëllimin e kanë që të iki Sali Berisha për një ose për arsye tjetër, për arsye naturale ose drejtsis, ose për arsye ekstra politike, dhe të futen në garë kush do marrë atë formacion të Sali Berishës. Ata duhet thonë një qëndrimi ndaj Shëbaz, dy qëndrimi ndaj SPAK. Ka këto dyja. Dhe im sot nuk ishë bërë pjot, ose mësak nuk ishë përgjigjur as Gazmet Bardhi, as Gjithmojt. Pak i balancuar për pyetës, për shumë kërë kam pyetur unë Bardhin për... Ore, nga mjëzim dark, edhe Edi Rama, dhe dhe thot që unë, thot Edi Rama, nuk bashkunoj me non-gratën. Dhe në fund ditës, thua, po... Në fund ditës produkti është... Po mirë, nuk është se i dhe gjithë, dy komisione me ligjin e ri që bërë Edi Rama. I fituar Edi Rama, pa diskutit. I fituar Edi Rama, jo, jo. Asë gjithë i ka dhëmë? Jema ja, të themon, thjesht i ka dhëmë Saliut atë i donde. Saliut donde të kryoj në perceptive publik. Të njihe. Sigur, u arrit qëllimi. Që Saliut është njëshi i dyshit. Pra është kryetari opozitës. Kundërshtari se po e një Rama, është ajo që tha agenci më herë, ka shifrat, forcën, faktorin, i duhet të cilat po e ikin dhe po i shbën për ditë. Edhe për mos ndryshuar sistemi zgjedhor. Po pra, prandaj duhet. Faleminderit shumë, Gjafoku. Shumë faleminderit, Bejko. Genc,
Më i qetë se sot s'ke qenë kur në asnjë emision që kemi qenë së bashku të dy dhe ja faturoj të gjithën Bekos. Është fajim, është fajim. Që do kishe ti kaq shumë respekt për Bekon. Po na kam bashkuar ditë vështira. Kemi qenë kamerat barikadash. Faleminderit Genc, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit të treve. Është duke mbajtur një konferencë në selinë e Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, dëgjojmë pak bashkë. Një biznesi të përzgjedhur ekskluzivisht prej tij. Dhe ndërko, me parate taksa pagusve, në vënd që t'i vinte në ndim familjeve në nevoj, shtresës pensionistve, apo biznesit vogël që është në vështirësi, vendos të ndërtoj një port të ri. Si grup parlamentar, ne kemi propozuar gjatë javës shkuar një projekt ligj për t'i ardhur në ndim një shtrese realisht në nevoj, që shtresa e pensionistve, cilët edhe për shkak të rritjes së çmimeve, marrin masa qesharake pensioni që nuk përballojnë dot jetesën, qoftë edhe të vetëm tyren, jo më të gjithë familjes, kemi propozuar një skem që nëse nuk abuzojnë paratë e buxhetit dhe nuk shkojnë për shkak të faljes sportit Durrësit për ndërtuar një port të ri që në vlerë fillestare për llogaritet rreth 400 milion euro, dhe pse na ishte premtuar që nuk do kishte asnjë shpenzim nga buxheti i shtetit, ky fond do të mjaftonte për të rritur dhe për të aplikuar atë skem pensionesh që ne kemi propozuar, e cila e shtrirë në 5 vite, çon pensionin minimal, veçanërisht të pensionistëve që ndodhen në zonat rurale dhe marrin sot një pension qesharak, deri në masën 320 mijë lekë të vjetra. Çështja e dytë që diskutoi grupi, pa diskutim ka të bëjë me shqetësimet që kishte opozita dhe që detyruan ndërmarrë një aksion në kuvend për rreth 5 muajsh, dhe që lidheshin me ngritjen e dy komisioneve hetimore të rrëzuara në seancën plenare të datës 12 tetor, dhe sigurisht përfshirjen e opozitës me përfaqësuesit që e dëshiron në të gjitha reformat, ligjet e nevojshme për ecurinë e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe ligjet me tre të pestat. Grupi parlamentar ka miratuar propozimet për të treja këto çështje, ku Komisioni i Ligjeve sigurisht ka miratuar vendimin për ngritjen e një mekanizmi dialogu apo grupi dialogu, i cili do të përbëhet nga 6 antarë të ndarë barazi mes grupeve të shumicës dhe të pakicës parlamentare, dhe që merë vendime me konsensusin e të gjithë antarëve. Në emër të grupi parlamentar të Partisë Demokratike, por dhe të opozitës parlamentare, propozimi i grupit parlamentar të PD-s dhe të opozitës për këtë grup reformash është si më poshtë: zoti Oerd Bylykbashi, zonja Erisa Xhixho dhe vendi i tretë i është dedikuar kolegëve brenda grupit parlamentar që ndajnë një mendim ndryshe mbi zhvillimet në Partinë Demokratike, por duke qenë se respekti ndaj mendimit ndryshe në grupin tonë parlamentar është një vlerë që ja vlen të respektohet, ne sot me propozimin e kryetarit grupit, grupi ka vendosur që pozicioni tret që i takon opozitës, tjetë propozim, mund të ma propozojnë në çdo moment, pra përmes sekretarit të grupit, mund të propozojnë një koleg që nuk merë pjesë në mbledhjet e grupit, sepse ndan një mendim ndryshe brenda grupit. Dhe antar zëvendësues në këtë grup dialogu është caktuar zonja Dhurata Çupi dhe zoti Fatmir Mediu. Ndërkohë që në komisionin hetimor të dhënave të sistemit TIMS, grupi parlamentar ka miratuar si kryetar zotin Ervin Saljani dhe si antar zonjën Lindita Metaliaj, zotin Lefter Gështenja, zotin Aslan Dogjani, zotin Ramadan Likaj, zotin Luan Baci, zonjën Elda Hoti, dhe antar zëvëndësues, zotin Bledion Albati dhe zotin Isuf Qelaj. Në Komisionin Hetimor për Kontratat e Shëndetësis, grupi parlamentar
ka miratuar si kryetar zënjën Albana Vokshi, si antar të këti komisioni hetimor, zënjën Zheni Gjergji, zënjën Ina Zhupa, zotin Edmond Spaho, zotin Sajmir Koreshi, zotin Gjelal Mziu dhe zotin Petrit Vasili, dhe si antar zëvëndësues zënjën Emilia Kolici dhe zënjën Ilda Dhori. Këto ishin dy çështjet kryesore që ne kemi diskutuar dhe marrë vendim sot në mbledhjet grupit dhe që unë doja ta ndaja me qytetarët shqiptar, jam i hapur për çdo pyetje. Zoti Bardhi, Osman Stafa, News 24. Në fakt, ne si gazetar të qëmbullojmë opozitën për rreth 2 vitesh, në këtë sallë kemi pyetur ish kryeministrin Sali Berisha, kreu në rrit themelimit i cili ndodhet në arrest shtëpie, ndërkohë që sot jemi duke zhvilluar një konferencë pyetje përgjigje me ju. Cila është njësia, zoti Bardhi, që u jep ulja në atë vend? Pyetja e parë. Besoj Osman, bijem dakord që nuk është hera e parë që unë ulem në këtë vend. Që nga koha ku kam qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, në këtë sallë dhe në këtë format, jemi takuar disa herë dhe kam të njëjtën ndjesi si atëherë. Sami Zyraj nga Ora News. Kryesia e Partisë Demokratike ka vendosur të kaloj emrat për kryetar të degëve, ndërkohë që në Lezhë ka kandiduar dhe është miratuar nga kryesia ndër të tjera edhe Gjin Gjoni, një ish gjyqtar kontravers i përfolur shpesh herë nga media, i cili ka vendosur për t'u shmangur procesit të vettingut duke dhënë dorëheqje. A keni ju një koment dhe një qëndrim në lidhje me këtë kandidim, pasi duhet kujtojmë që kur është përfolur për të kandiduar si deputet, kryetari ose ishë kryetari i partisë zoti Lulzim Basha ka thënë se nuk do të bëjmë streja asnjë personi cili nuk kalon vettingun. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen Osman. Kryesia i sam fal. Mund të ishte një pyetje që mund ta kishe bërë dhe Osmani, prandaj ju referova. Edhe pse sektorin e drejtësisë e ke pak më qef ti, Isa. Kryesia partisë ka bërë një, po themi, miratim të vetë kandidimeve apo propozimeve që kanë ardhur nga degët e partisë, pa hyrë në emra konkret, është Komisioni i Operacioneve Elektorale që më pas do të vlerësoj të gjithë kandidaturat e paraqitura nga degët dhe do të bëj miratimin final të atyre që do të futen në garë. Ka disa kritere statutore, por dhe kriteret përcaktuara nga Komisioni Zgjedhor në Partinë Demokratike, cilat do të vlerësohen ras pas rasti. Rasti që ju referojni nuk e njoh, për detajet më tejshme do duhet, pra nuk është një çështje e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, për detajet më tejshme do duhet të merrni informacion më detajuar te Komisioni Zgjedhor apo pranë sekretariatit të partisë. Zoti Bardhi, Mariglen Kume nga MCN. Besoj është mbledhja e parë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike pas lajmeve që kanë dalë për një investim, për një projekt në ishullin e Sazanit. A ka diskutuar grupi rrjedhimisht edhe Partia Demokratike për qëndrimin që kanë lidhje me këtë projekt ose transparencën që është bërë për këtë projekt? Spari nuk ka asnjë të dhënë apo projekt konkret që të marë vëmëndjen që do duhet marë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe nga Partia Demokratike. Në parim, ne mbështesim çdo investim të huaj, por rikonfirmojmë qëndrimin tonë që çdo investim i huaj do duhet jetë dhe do duhet miratohet me transparencë të plot, në përputhje me ligjin, me një garë të hapur dhe duke bërë një analizë të mirëfillt se kush janë përfitimet nga këto investime apo nga investimi, një investim konkret që përfitojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Pra ne nuk paraqyjojmë
asni nemi partia demokratike. Një nga objektivat tona apo alternativat tona është thithja sa më shumë investitorve të huaj. Edhe qëllimi fillestar i ligjit për investimet strategjike ka qenë eksaktësisht ky, të thithen investitor të huaj. Edi Rama e përdori atë ligj për të thithur dhe për t'i dhënë projektet investimeve strategjike 5 individve. Pra duke mos patur asnjë investim të huaj. Pra në parim ne mirëpresim çdo investitor të huaj të investojë në Shqipëri, por projekti do duhet të jetë sidomos kur implikohen pasuri publike, do duhet të jetë transparent dhe projekti të jetë me gar, pra të ketë konkurrueshmëri se kush është projekti më i mirë dhe që sjell dobin më të mirë për interesin e qytetarëve shqiptar. Rugova Dunisha, Televizioni Shqiptar. Zoti Bardhi, kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare, zoti Lulzim Basha, ka mbajtur sot një tryezë të quajtur Harku Opozitar Euroatlantik, ku ka pasur pranë ti edhe figurat të tjera të Partisë Demokratike, siç ka qenë presidenti Bamir Topi apo dhe avokat Spartak Ngjela. Si e shikoni afrimin e këtyre figurave pranë zotit Basha dhe këtë tryezë, gjithashtu dhe diskutime që janë zhvilluar? Vetëm Hark nuk pash aty, pash një shigjet teke, edhe unë kam zyrë shtypi që mi informon për gjërat që ndodhin. Pra pash një shigjet teke dhe disa bishta. Nuk kam dërmën të komentoj, cili do është i lirë të bëj çfarë do lloj gjëje që ai vlerëson se është nuk biti në politikë. E vetëm ja lutje që kam pasur gjatë gjithë kësaj kohë është që ti rikthehet opozitës, pra nuk mund të organizosh tryeza kundër opozitës, dhe streti undaj vlerat euroatlantike, dhe një nga vlerat më të rëndësishme euroatlantike është që kur të ushtrosh një funksion publik, nuk do duhet të jesh i përfolur për korrupsion. Një tryezë që mbledh apo mban në krah individ që ku kanë ushtruar detyrat të larta shtetërore, përmënden nga progres raporti si të përfshirë apo të dyshuar në procese korruptive, as kanë për të qënë ndonjëherë në krah timin apo të Partisë Demokratike. Daniela Maloku, raport TV. Në fakt, do duhet të ndalja sa po prap të grupi Partisë Demokratike Zyrtare, pse nuk i është lënë një vënd, duke shonë se jeni treguar zemërgjer dhe i keni lënë një vënd në mekanizmin për reformat grupimit të Zotit Basha, pse nuk i është lënë një vënd edhe të komisionet e timore, pyetja e parë, dhe pa. Faleminderit. Pa diskutim, e rikonfirmoj, grupi ka vendosur që një vënd, nëse dëshirojnë, mund t'ja propozojnë kryetarit të grupit në çdo moment derisa të miratohen gjatë ditës nesërme dhe unë i qëndroj atij propozimi që i kam bërë grupit sa i takon grupit të reformave. E kam thënë dhe më parë, në opozitë ne mundaj mendime të ndryshme për shumë çështje, po përballë kundërshtarit ton politik do duhet jemi një trup e vetme. Që kështu gjë rastin të ri për sërisë dhe të falenderoj dhe për pyetjen, edhe njëherë qëndrimin ton që janë të lutur që përmes sekretarit të grupit ti paraqesin kryetarit grupit propozimin për katës nëse dëshirojnë ta marrin përsipër këtë përgjegjësi. Unë e kam parë si përgjegjësi. Nëse duan ta marrin të përgjegjësi, ne jemi të hapur. Sa i takon komisioneve hetimore, antarët e komisioneve hetimore janë caktuar nga lista e deputetëve që kanë kërkuar ngritjen e komisioneve hetimore. Pra, nuk kemi dalë jashtë asaj liste. Si rregull, deputetët që kërkojnë hetimin parlamentar, i jepet mundësia dhe ngarkohen me përgjegjësi për të ushtruar kontrollin parlamentar. Pra, nuk ka patur aty asnjë paragjykim apo përjashtim. Por i kemi qëndruar vullnetit për të hetim parlamentar e kanë shprehur nëse zgaboj 47 kolegë, nga kjo listë për 47 kolegësh janë zgjedhur 14 për të ngarkuar përgjegjësinë e kontrollit parlamentar për të dyja çështjet. Pyetja
Pyetja e dytë zoti Barti, por gjatë këtyre 5 muajve në fakt çfarë nuk është parë në aksionin tuaj në parlament, përplasje me gardën, përplasje me deputetët e Partisë Socialiste, por nuk janë kursyer dhe kemi qenë patjetër dëshmitar edhe të përplasjeve që keni patur brenda deputetëve të opozitës, sjell këtu në kujtesë rastin e përplasjes suaj me deputetën Flutura Açka, por edhe me po themi deputeti Dashnor Sula me Kreshnik Çollaku e të tjerë. Pra ka patur raste kur jeni përplasur edhe mes vetes. Dakordsinë me socialistët e gjetët zoti Bardhi, a do të kërkoni mbase qoftë edhe një ndjesë publike që përgjatë këtyre 5 muajve nuk janë kursyer as deputetët e opozitës dhe a do të tentoni të kishte mbase një ulje në tryezë edhe me deputetët që vinë nga opozita për të raakorduar aksionin tuaj në parlament? Së pari, kolegët që përmendën janë antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, janë të lutur të ushtrojnë përgjegjësinë që i kanë ngarkuar demokratët, të marrin pjesë në mbledhjet e grupit, të respektojnë vullnetin e shumicës mbi leadershipin e grupit apo dhe zhvillimet në Partinë Demokratike, as janë përjashtuar nga grupi, nuk ndjekim ne metoda përjashtimi, as kemi ndërmend të përjashtojmë pse mendojnë ndryshe nga 90% e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Së dyti, unë nuk kam patur asnjë përplasje me askënd, ne kemi patur një aksion në parlament, ta kemi kërkuar dhe është dashur që kolegët opozitar, pavarësisht se ndani një mendim ndryshe nga shumica dërmuese e kolegëve brenda të opozitës, të respektonin protestën e kolegëve të tyre. Ne kemi patur përballë deputetët e majorancës, kemi dashur të kemi përballë deputetët e majorancës, nëse në episodet caktuara kolegë opozitar kanë dashur të jenë krah deputetëve të majorancës dhe jo krah deputetëve të opozitës, besoj është koha për ta që të kërkojnë ndjes. Ne betejen nuk e kemi bërë për vete, ne betejen e kemi bërë edhe për kolegët e tjerë opozitar. Unë kam gjuar kolegun Basha që në verë, po ju nuk ja kujtoni askush, propozoi dy komisione hetimore. E mbani mend apo jo? Komisionin hetimor për fondet në bujqësi dhe komisionin hetimor komisionin hetimor për investimet strategjike. Dy komisione që nuk u konkretizuan kur dhe nuk u kërkua kur mbështetja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo diskutimi mbi këto dy çështje. Dallimi mes nesh dhe tyre është që ne gjërat që themi i bëjmë realitet dhe nëse pengohemi i qëndrojmë deri fund, ndërkohë që pjesa tjetër e kolegëve, që po i quaj koleg opozitar, i thonë gjërat me kalu ditët e verës apo ditët e dimrit dhe pastaj i lënë rrugës edhe i harrojnë. Çështje apo aksione që lihen rrugës në Partinë Demokratike ka qenë një shkuar, po nuk është as e tashmja dhe as e ardhmja e Partisë Demokratike. Kam gjuar shumë komente unë mbi vendimet e konferencës kryetarëve për të normalizuar marrëdhënien në parlament. Nuk kam dashur t'i kthej përgjigje, kam përgjigje për secilin prej tyre, por nuk kam ndërmend të hy prap tek diskutimi brenda opozitës, ka një qëllim Edi Rama të na mbajë në atë diskutim. Për fat keq një pjesë e kolegëve vazhdojnë me të njëjtën lojë, pra nuk flasin për qeverinë, po flasin vetëm çfarë bën opozita, por ata kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ne kemi një zgjedhje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është në përballje vetëm me Edi Ramën. Grupi është bashkuar, Partia Demokratike është bashkuar, që kështu lojën me luft brënda opozitës mund të avashdoj kushdo tjetër, po jo ne. Ato qështje që ne kemi patur për diskutim sa i takon situatës në kuvënd, janë bërë në transparentës të plot, nuk kemi mbyllur në zyra tekene në kuvëndin e Shqipëris për të bërë bisedime. Kemi bërë bisedime transparente në një mbledhjet kryesis kuvëndit me kryetarin e kuvendit të grupeve parlamentare, kemi marrë një afko si kryetar grupesh për të shkuar me zgjidhjen konferencës kryetarësh dhe kemi shkuar me zgjidhje konkrete në konferencë kryetarësh dhe kemi gjetur dakordsim. Pra ka qenë një proces tërësisht transparent. Por duke mbajtur në konsiderate eksperiencën e tyre, i ven edhe epitete. Por ajo eksperiencë është e shkuara e kësaj partie dhe e grupit parlamentar të Partisë Demokratike.
e tashmja dhe ardhmja e kësaj partie dhe grupi parlamentar Partisë Demokratike është që nëse futemi në një betejë, i qëndrojmë deri në fund dhe nuk i lem kauza tona rrugës. Është e shkuara e partisë dhe grupit dhe që e ka dëmtuar edhe partinë dhe grupin, lënia e kauzave rrugës. Dhe një koment e kam për reformën zgjedhore, me qënë se i mbaron mandati nesër, i kemi lënë 2 vjet ta shtyn për para reformën zgjedhore. Nuk i kemi penguar ne. As ta bindin Edi Ramën, as ti imponohen Edi Ramës, as ta çojnë deri në fund përgjegjësinë që i kishte ngarkuar grupi për të realizuar reformën zgjedhore. Deshën të flinin gjumë 22 muaj, të reagonin kur reagoi grupi parlamentar për t'i heqë nga karriket, dhe tani bërtasin, po e dështojnë reformën ata që s'kanë qenë pjesë e reformës. Reformën po e dështojnë ata që për 2 vite nuk bën asnjë punë komisionin e reformës zgjedhore, nuk nxitën asnjë debat mbi reformën zgjedhore, nuk morën asnjë aksion në parlament për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore, po qëndruan në karrige dhe në titull pa bër asnjë punë, pa ushtruar asnjë presion ndaj qeverisë. Ne dim që Edi Rama nuk don reformë zgjedhore. Secili opozitar të ka qartë. Edi Rama don një proces zgjedhor që i vjedh zgjedhjet, i blen zgjedhjet, i intimidon votusit, përdor administratën shtetërore për fushat dhe e intimidon për votat familjarëve. Ne dim kush është qëndrimi i Edi Ramës në raport me zgjedhjet. Edi Rama është armik i zgjedhjeve të lira dhe ndershme. Ama ishte detyrë opozitës që në gjithë këto 2 vjeçar, spari ta trajton të reformën zgjedhore si prioritet publik grupit parlamentar dhe të Partisë Demokratike, dhe s'dyti të ndërmerte një strategji dhe një aksion për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore. E dështuan me turp dhe do duhet mbajnë koston e dështimit me turp. Ne kemi marrë angazhim për të vijuar betejën tonë për reformën zgjedhore, dhe në kohën e mbetur do të shtym, edhe pse u penguam 2 vite që ta bënim këtë, do të shtym sa të mundemi përpara sa i takon reformës zgjedhore. Por në emër të grupit parlamentar, pa diskutim, nuk mund të ri pa shprehur zhgënjimin e thellë që ata që ne i besuam 2 vite më parë për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore e dështuan me turp. Sepse duke qenë se deklaruat se dështuan në Komisionin e Reformës Zgjedhore, edhe ju, zoti Bardhi, keni një kërkesë kryesore për rikthimin e koalicioneve. A rrezikon kjo kërkesë që në fakt Partia Socialiste ka hedhur poshtë se do e plotësoj? Pikërisht të dështoni edhe ju në negociatat për reformën zgjedhore? Së pari nuk bëhet fjalë për negociata për reformën zgjedhore. Do duhet ketë një proces transparent, jo vetëm për reformën zgjedhore, po për çdo reformë që është e rëndësishme dhe në interes të qytetarëve shqiptarë. Ne nuk jemi shmangur asnjëherë dialogut me kundërshtarin ton politik brenda kuvendit për reforma, ligje apo çështje që janë në interes të qytetarëve. Pa diskutim, në vlerësimin ton, bazuar dhe në atë që ka thënë Komisioni i Venecias në vitin 2020, ndryshimi kushtetues, eksaktësisht nga ata që kishte sot një pjesë për tyre që kishte sot në tryezë zoti Basha, ata kanë votuar për ndryshimin e kushtetutës dhe të kodit zgjedhor, duke heqë koalicionin dhe duke dëmtuar opozitën. Dhe ne gjykojmë që aty do duhet niste puna, dhe duhet ishim gjithë bashkë një front, sepse kemi besuar gjithë betejën që kemi bërë në vitin 2020. Dhe nuk mund të heqim dorë nga beteja tona. Dhe aty do duhet niste diskutimi për reformën zgjedhore. Jo, një pjesë, ata që ne i këshim mandatuar për në komision, e nisën diskutimin, aty ka këshin lënë kërpëratat. Ndërkohë që a i sësh diskutimi, jonë, se kjo parti nuk është parti kërpëratash. Kjo është Partia Demokratike e Shqipërisë, që në zgjedhjet e ardhshme konkuron për të qenë alternativë qeverisëse. Ne nuk konkurrojmë për të patur 4 mandate deputetësh. Ne konkurrojmë për të qeverisur vendin.
Dhe si parti që konkuron për qeverisur vëndin, do duhet ta niste diskutimin aty ku ishte ngërçi që soli atë rezultat të deformuar të vitit 2021, duke marrë sigurisht të gjitha problematikat që evidentuan zgjedhjet e vitit 2021. Qoftë me përdorimin e krimit organizuar, qoftë me përdorimin e administratës, qoftë me përdorimin e parave të korrupsionit dhe të krimit organizuar në zgjedhje, ky do duhet ishte debati. Shqipëria në vitin 2025 ka nevojë për zgjedhje të lira dhe ndershme, dhe diskutimi do duhet nisë eksaktësisht këtu. Eksola Sheu, Euronews Albania, zoti Bardhi, duke i dhënë një vend në mekanizmin e reformave, në këtë mënyrë, apo kërkoni ju një rrugë komunikimi apo dialogu me Lulzim Bashën? Së pari, nuk i kemi lënë një vend Lulzim Bashës, që t'jemi të qartë. I kam lënë një vend kolegve që janë antarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndaj një mendim ndryshe brënda grupit parlamentar dhe zhvidimeve... Që janë krasot Lulzim Bashës? Dakor, ju i përmblidhni me një fjalë për komunikim publik, është krejt e korrekte kjo që bëni. Po unë dua të sqaroj pozicionin tim. I kam propozuar grupit dhe grupi ka miratuar që një vend në këtë grupin prej tre antarësh t'i rezervohet kolegve brënda grupit parlamentar të PD-s që mendojnë ndryshe nga grupi, qoftë për qëndrimet e grupit, por janë pakic apo një numër shumë i vogël kolegësh, që për zhvidhme brënda partis. Si një shpreje e qartë që po ne kemi nevoj për çdo zë brënda grupit parlamentar. Dhe kjo është një vlerë e shtuar e grupit parlamentar të Partis Demokratike. Ne nuk kemi grupi parlamentar i Partis Socialiste, ku flet Edi Rama dhe nuk flet askush tjetër. Ne balafaqësojmë ide, por sigurisht në fund të çdo procesi respektojmë vullnetin e shumicës. Sepse kjo është rregulli bazë se si funksionon çdo organizat, çdo grupim, çdo parti politike. Është shumica që në fund vendos me votë se kush është qëndrimi i duhur. Unë nuk e kam mohuar ndonjëherë që me një pjesë prej kolegëve kam komunikim të vazhdueshëm dhe të përditshëm. Unë nuk mbaj qëndrim askujt pse mendon ndryshe nga Gazmend Bardhi për zhvillimet brenda partisë apo brenda grupit parlamentar. I respektoj, janë 7 apo 8 kolegë të cilët i respektoj për mendimet që kanë, dhe sako ka një pakit që ka një mendim ndryshe, ne i kemi rezervuar një vend nëse duan të marrin si përgjësi. Nëse duan të marrin si përgjësi, për mes sekretarit të grupit parlamentar, do duhet të informojnë kryetarin e grupit parlamentar. Dhe absolutisht, unë i qëndroj këti zotimi publik dhe sigurisht grupi parlamentar i qëndron ati vendimi që ka marrë sot në mbledhje. Zoti Bardhi, Armand Rezaj nga Syri Televizion. Si pas dakordësisë arritur në konferencë të kryetarëve, ky nën komision apo platformë duhet të ketë antar nga Komisioni Ligjeve. Po të shohim ne se kush është antar të Komisioni Ligjeve, i bie që i vetmi vend është për zotin Enkeleta Libej, i cili ka dështuar reformën elektorale së bashku me Damian Gjiknurin, pra përfaqësuesin e Partisë Socialiste. Ju keni rënë dakord që zoti Libej të jetë pjesë e këtij nën komisioni apo platforme për ligje që duan shumicë cilësuar votash? Së pari, ne nuk kemi rënë dakord mbi emra. Nuk i caktoj, nuk e do ta caktoj unë, sigurisht qoftë emri është i papërshtatshëm dhe grupi do të çmojë që është i papërshtatshëm, është vendimarrje e grupit. Grupi ka pranuar propozimin e kryetarit të grupit që antari i tretë të jetë nga pjesa e kolegëve që nuk marrin pjesë në mbledhjet e grupit, që janë pakic brenda grupit, dhe nëse duan që dikush prej tyre ta marrë këtë përgjegjësi, do duhet përmes sekretarit grupit t'ia komunikojnë gjatë këtyre orëve kryetarit grupit parlamentar. E përsëris, si shprehje e qartë e vullnetit ton, që përpall kundështarit politik, ne do duhet jemi një trup e vetme. Ne mundaj mendime të ndryshme për shumë çështje, por kemi shumë çështje tjera, madje shumë se sa ato që na ndajnë, që mund të na bëjnë bashkë. Dhe betejën për reformat në dobit qytetarëve, për ligjet që janë të nevojshme në ecurinë e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nuk kemi asnjë arsye pse të kemi ndasi. Dhe në këtë mirëkuptim, grupi ka marrë
të vendim dhe unë e falenderoj që përkrahu qëndrimin e kryetarit grupit apo propozimin e kryetarit grupit. Ndoshta nuk ma kuptuat pyetjen. Në bazë të dakordësis, në kynën komision apo platform, i ka antaret nga komisioni i ligjeve dhe i vetmi emër që është nga ana tjetër që nuk është dakord me mbledhje tuaja është zotin Kelita Libej. Ju do e pranoni zotin Libej në këtë nën komision apo platform? Ermal, nuk ka asnjë rregull të tillë, nuk e di nga e ke nxjerrur këtë. Unë vendimin e komisionit ligjeve kam këtu, të lutem që mos kalojmë në detaje krejtësisht të pa nevojshme. Nuk caktoi un emra. Besoj as ti nuk ke legjitimitetin për të caktuar 7 apo 8 kolegëve që nuk vinë në mbledhje se kush do jetë përfaqësuesi i tyre. Ne i kemi rezervuar një vënd të mblidhen, atje ku mblidhen, me qënëse nuk vinë në selin e partiz demokratike dhe në mbledhjet e grupit, të mblidhen ku të duan, ta diskutojnë, të nxjerrin një emër nëse duan, dhe përmes sekretarit të grupit, t'ja komunikojnë kryetarit të grupit parlamentar. Ky është vendimarrja e grupit, nuk kemi hyrë në diskutime për emra. Kam edhe një pyetje tjetër. Ju denoncuat aferin e portit Durrësit, por a do ta shikoni ju kërkesën për komisionin hetimor për ndryshuar objektin apo për ta çuar përpara këtë çështje për komisionin hetimor për portin e Durrësit? Pa diskutim, grupi parlamentar i Partisë Demokratike për çdo çështje që do të çmojë se është i nevojshëm hetimi parlamentar në këtë moment apo në një moment të mëvonshëm, do të kërkoj kontroll parlamentar për çdo çështje. Siç ju jeni të informuar, sepse është një po themi e dhëm publike, grupi jon parlamentar, ligjin që fal pronën publike të portit Durrësit, një biznesi pa garë dhe pa asnjë transparencë, përzjedhur në paradhomën e Edi Ramës, e ka dërguar në gjukatën kushtetuse. Të japim kohën gjukatës kushtetuse, të urojmë gjithë që të ngrihet në lartësin e detyrës dhe në lartësin e garantit të kushtetutës dhe një prej lirive themelore të çdo shoqërie demokratike, që është liria ekonomike edhe gara edhe konkurrueshmëria mes cilido që dëshiron të kryej një aktivitet caktuar ekonomik, dhe pas vendimit gjykatës kushtetuese, pa diskutim do të hedhim çdo hap që do të çmojmë në të arsyeshme për të kundërshtuar këtë aferë korruptive, për të denoncuar këtë aferë korruptive. Ajo që unë përmenda në lidhur me këtë çështje është që ka patur zotime publike të qeverisë, përfshirë dhe të kryeministrit, që buxheti i shtetit nuk do të harxhonte as 100 darg për portin e Durrësit, pra portin e ri të Durrësit. Dhe na del nga buxheti i shtetit që jo vetëm do të harxhojë, por vetëm njëra fazë, ndërkohë që vlera finale është shumë herë më e lartë sa kaq, është plot 400 milion euro. Dhe pyetjen që do duhet çdo shqiptar të bëj është, kur e kemi portin e Durrësit, pse do duhet ja falim një kompanie të huaj pa garë dhe pa transparencë dhe të harxojmë nga parat tona 400 milion euro për ndërtuar një port të ri? Kaq i pasur është vendi jon? Nëse jemi kaq të pasur dhe kemi në dispozicion për të falur një port dhe ndërtojmë një port të ri me 400 milion euro, të japim 400 milion euro pensionistëve. Të rrisim pensionet pensionistëve. Të rrisim masën e ndihmës ekonomike, se janë familje që jetojnë me 30.000 lekë vjetra për të shtyrë muajin e tyre. Të rrisim rrogat. Pse do duhet ne që të falim një port për ndërtuar një port tjetër? Kjo ishte ajo që denoncova, me qënëse lidhet me aktin e nesërm normativ. Por vin. Zoti Bardhi, nesër do të ulen një seancë plenare pas 5 muajsh që keni qëndruar në këmbë në mosbinë civile. Do të qëndroni krahas zotit Lulzim Basha në vendin tënd të vjetër apo keni kërkuar rikompozim të grupit parlamentar PD-s në sallë? Nuk kam kërkuar asnjë rikompozim të grupit. Unë nuk kam problem të ulem me askënd, s'kam pasur kur probleme tilla, që kështë nuk kam kërkuar rikompozim të asnjë vëndi në kuvënd. E përsëris, unë respektoj se cilin antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kolegu që ju përmëndët është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E kam ftuar të vinë në mbledhje, do duhet si regull të vinë në mbledhje dhe të ushtroj përgjësit e ti
si opozitar dhe antar i grupi parlamentar të PD-s, madje sot grupi ka shkuar edhe në një fazë tjetër, edhe pse nuk respektohen vendimet e grupit, edhe pse ignorohet 90% e grupi parlamentar të Partisë Demokratike, për sëri në kuadër të diversitetit që është vlerë shtuar për këtë parti, i kemi rezervuar një vënd të marin përgjesi për bal popullit opozitar. Për mes sekretarit grupit, për e përsëris edhe njerë, për mes sekretarit grupit, kanë gjithë shansin, gjithë mundësin, ja ka dhënë grupi parlamentar, shumica e grupi parlamentar, të propozojnë pranë kryetarit emrin e tret në këtë, po themi, grup dialogu apo mekanizm dialogu. Zoti Bardhi, në kuadër të asaj që e cilësoni dialog me Partinë Socialiste, a jeni duke diskutuar në lidhje me amnistin penale dhe a keni ju kushte sa i takon ati ligji? Besoj ju më keni pyetur, nuk e kujtoj cili prejush, në parim ne mbështesim ligjin e amnistis si një akt human që kuvëndi e ndërmer herë pas here, tashmë që veprimtaria kuvëndit është kthyer në normalitet, pra sa ko respektohen të drejtat e opozitës, çdo projekt ligj do të shqyrtohet. Nuk ka patur asnjë diskutim, e kam thënë edhe më parë, për çështje përmbajtësore. Në atë ligj ne kemi patur një shqetësim publik nga i cili sigurisht që nuk do duhet dhe nuk heqim dorë, që ka të bëj me vendimet e dhëna nga SPAKU apo Gjykata Antikorrupsion. Pra propozimi që kjo kategori të mos përfitoj, mbështetet nga ana jonë. Për detajet tjera, t'jemi sinqert, as nuk e kam analizuar këtë çështje dhe as ka patur diskutime të kësaj natyre. Sa i takon reformës zgjedhore, a keni ju një platformë për listat e hapura, për votën e emigrantëve, dhe ju konkretisht, a e mbështesni listat 100% të hapura dhe votën e emigrantëve? Sa i takon votës emigrantëve, besoj jam ndër të vetmit deputet që kam mbështetur me nënshkrim dhe kam propozuar në kuvend ligjin e hartuar dhe propozuar nga shoqëria civile, konkretisht nga diaspora e lirë për Shqiprinë, propozimin e tyre, zbashku me 5 apo 6 koleg të tjerë të opozitës, e kemi futur në procedurë parlamentare për mes mbështetjes me nënshkrimet tona. Është detyrim që buron nga vendimi gjykatës kushtetuse dhe pa diskutim që e mbështet. Si kundër mbështes, absolutisht listat e hapura, garën brënda partive, pra nuk ka asnjë diskutim sa i takon kësaj teme. Por unë gjykoj që Partia Demokratike, si partia më e madhe e opozitës, do duhet ta nisë diskutimin për reformën zgjedhore, më pari te garancit për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Sepse çfarë do lloj sistemi. Mirë, vijon të mbaj fjalën e tij në këtë konferencë që po zhvillon në selinë e Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, teksa ne do ndalemi shumë shkurt në një hapësirë publicitare për të kthyer sërish bashkë për të diskutuar lidhur me çështjen që në fakt po flitet globalisht. Ku është zhdukur Kate Middleton dhe çfarë problemi ka princesha e Walesit? Pas pak. Me shtëpia jon nga Vodafone, ti kombinon në një plan të vetëm, 1, 2 apo deri në 5 numrat celular plus internetin fix. Dhe nëse dëshiron